Ajde grupi vëdyshat, ju lumshin durt edhe juve dy djemoshat e mi simpatik për ndryshe grupi 2V, apo V2, apo ju thuim vetonat në katror. Vetonat. Mirë se erdhe Gjes. Mirë se gjeta. Si e, a ju mirë, si kalon? A u lodhe ajo? Alloj, pak, pak shumë. Gjeza, fillojmë njërë bisedës me ty, unë pak më erët se ka se ke afer 30 vite karierë bagash. Më thuj fëmirin të ande. Si zakonisht kantorët e cekin, shpesh kam fillu prej boqës... 2 vjeqare me knu? 12 vjeqare, kanë kështu... Ose 7 vjeqare? Po, une kam kështu, jo si shpreje, po e din edhe krejt. Krejt po pëtë din se kur kom fillu me këndu, dhe më thonë qysh në moshën 12 vjeqare, dhe unë, dhe më thonë në qatë kohë. Deri tash, deri në moshën 48 vite. Unë thash më herët 30 vite, a pos edhe sot për mu është një ditë e veçantë, përshka këse unë sot kam ditë lindjen edhe mbush plot 30 vjetë, pra me ndoni, une, kur kam linë gjeza të kënu. Urime, pra, urime, ditë lindjen. Falimderit, falimderit, kështë që ta kryim gjeza shpete, shpete dhe përshkojmë me festu ditë lindjen, a? Po, kisna. Ne kemi pa tjetër edhe kure kemi ditë lindjen me bo emision, jemi publik. A të ka ndot ndë njërë festosh ditë lindjen duke këndu apo ndë një dasëm apo ndë një mbramje? Po, shumë herë më ka ndodhë. E kom pas ditë lingjen edhe kam këndu për ditë lingjen teme. Edhe pse se kanë ditë ati publiku që ka qenë. Ja, unë ju kalëzaj. Po, jef kom pas i surprizë, shumë pak ma vojnë, ja kom cek se sante e kam edhe ditë lingjen. Gjezo, une, një ditë pare ju të regoj kërejtve se kom ditë lingjen me mbledi diçka. Edhe i vesë se që kanë me mbru. Me shfrizurastin. Po, me shfrizurastin. Edhe va kujtoj ditë ma herë që më sëmë thujnë, o, se ditë ase, e kom ditë lingjen. Po, me që jemi këtë lindje, më thuj, Gjezo, dhuratën më të mirë që e ke marrë dhe risot. Po, këm pas disa dhurata për para, po mendoj kur kam qenë pak ma i ri, më kanë prunët disa dhurata edhe këm bojt ditë lingjen, po tash në kone fundit i shumë rallë, shumë pak. Më nuk festoj ditë lingjen? Ja, nuk e di pse, po... Ndoshta edhe jemi lodhë prej darsmave, kantinëve, prej muzikës, kështon që ditë lingjen e kemi lënë ma shumë me festu në për gazmende. Në për gazmende. E po mirë thush gjithë, unë e sonte të rinë shpi, të angoj fatizi, të marrë një marhëmë dhe t'ja nisi me kajtë. Si i ku pleqer jam. Gjeza, flasim pak se si... U futem botën e muzikës, në me thënë, thash me herët qysh kur ke fillu moshën, po ta lidhim, kush e zbuloj talentin tënë? Si vendosi që të bësh këngëtar? A e vreti dikush prej shpis, prindve, familje se, e, Gjeza ka një zëtë mirë, kjo du të bëtë këngëtar, apo? Si u zbuloj talentin të pikrisht? Këm pasun edhe familjarisht, në me thënë, kemi qenë, kështo një, këm pas si tradit, kështo që familjarisht kemi qenë, në me thënë, babën e këm pas këngëtar, po ka qenë këngëtor folklor, kështu me... Me qifteli. Me qifteli, a kështu që edhe pa instrument, edhe i kam do të familjes, kështu që këndojnë, ende këndojnë, rapsot, kushorit e mi janë ato, kështu që kam këndu zbashku me to, pra shikimi, do më thane ke. Ma kanë zbëllu talentin, kështu që kemi fillu bashkë me to, edhe ka morë pjesë në për shështëria... Kulturore. Kulturore, kulturë artistike, dhe më thonë. Baram Shabani, Jehona Karadakut, Alia Vdovic, shështëria edhe Emin Duraku. Dhe në Shkuk? Edhe në Shkuk, po. Apo keni pat edhe ndë një Emin Duraku në Kumano? Jo, jo, në Shkuk ka qenë Emin Duraku. Po, i kom ndërru, po du më thonë, shështërit. I ke ndërru, edhe për njënë tjetërit. Me qemi këtu të qifteria, të sharkia, mu më kujtu diçka shumë interesant me qifteli. Ke këndu notë të burave në Haraqin. Dhe një plak, s'ka qeni knaqën. Qa ju ka ndodhë aty, a mu të nathush? Nese, ajo ka qeni moti, si i ri, dhe më thonë. Si ke ditë kanë këta që ka ndonë? E pa të harru tekstin, e pa të harru tekstin edhe u qutha, e harrove tekstin që të nësë ke kënu mirë. Edhe me shkop, ha? Edhe me shkop këtë.
A hëngre daja ka jo? Jo, jo, vese, nuk e lanë tjertë. Po. A, u përmlodhë për një me? Po, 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 përmlodhë, po, nuk e lanë tjertë, atjera e mësoj e kongën. Mës ne hajde. Mës e le shkurt, po. Ki qenë pjesë shumë herë në për odat burrave. Unë e kom një ide shumë mirë, a funksionojnë akoma, apo a ruhet kjo tradite e odave të burrave? Po, po, ende janë, do me thonë, egzistojnë, alo, kështo kongë, rapsot, kongë të burrave, not burrave. Shka, a kanë kumanov? Shka këndohet konga e gjatë, për shembul, ja fillon, di orë, Edhe s'ndalët. Në në kongën, po. Edhe s'ndalët. U më kujtu mu një ide shumë mirë, besi se dhe ta realizoj. Kom dëshirë që shkoj nodën e burrave, a më pranën mua jo? Po, pse jo. Pse jo. Në qofë se kënën konga të burrave. Kënën konga të burrave. Unë një që zëja, të ju marë intervjiz, nodë, ama ato s'ndalët, shkam dy. Ej, të i nalën ato e të ndalën e flak tjetër mu me shkof të vërre. Jo, isha Allah. Po se e një këntari mrekulushëm, Gjes, kom një që je dhe hoqë. Hoqë? Po, kur smuhet në e kush shkon e frynë. Jo. Jo? I i sigurt? Jo, isha. Jam i sigurt. I sigurt 100%? 100%. Las gushi kur është smu? Unë tash më erët që kom informata shumë të mira për ty. Las gushi, po, ve, ka qenë një loj, ashtu. Një loj? Kështu që kam menu se e ka pas për një meaj, diçka që ka ndohet atë natë. Las gushi të e lujtë rolin e budalës të leshikus në rum, edhe një menagjeri onë ku dhe qprej dhe shirë të përshëndesim Avniun, Avniu merë të teta që imë spital se lujti Lasgushi edhe këthe Gjeza që i thotë ishëm s'ka nevoj për spital se... Mi frinjune. Përdove i keknu. Po veç. Veç, edhe u regullu apo lujti ma shumë? U regullu. Po e kish pas ajgare. E kish pas ajgare. Ne kemi këtu shumë informata rrethe që në këto... Unë kur mi tregun, shumë kam qesh edhe besoj se këto mund bëhen si... Vica për me tregu, se me të vërtetjen shumë raste që është arake që të ka ndodhë. Për njerë t'i këthemi, sa e aktiv Gjes në për mbramje në për dasma? Dasma, si zakonisht, për du me thonë, kështë dasma kam shumë verës, du me thonë, sezon e verës. Mirë është, du me thonë... Jene rrethin e Kumanovës, apo je gjithkund? Ma shumë jam në rrëth të Kumanovës. Si zakonisht që ati silët të une 30 darsma, 33 darsma, 32, 34, 30... Një vjenë këshumë pas një 3-4 di pauzë dhe një... Kur tjetë Ramazan pak ma dopë të kemi, përshka të Ramazanit, që që mirë, jam i knatë shumë. Po ashtu i edhe aktiv në për diaspor? Aktiv jam, edhe në për diaspor, sidomos që kjo 2016 ka fillu gjithë shka mirë. Elhamdulillah për Zotit? Elhamdulillah për Zotit, dhe me thonë, i falimderojmë shumë ati nëse ajnë më ka dhonë këtë zonë. Kështë që e kam bukë të, bukën duhet me rujtë. Nuk shteret, si para 30 viteve si tash. Po, edhe kam qenë në Belgjikë për vitri, kam qenë në Danimarkë, në Kopenhagë, në Austri, kam qenë në Zvicër, tash ku morë, kështë që me rallë. Në për turneja? Deri para sezone, kështë që me lonë një farë, Një farë pushimi të vogërë shumë. Shqyqyrë që ke pushim se në erdhe në emision, për ndryshë së në kështë ardhë. Gjezon, ke këndu shumë dashurisë, ke vujtë për dashurinë shumë. A mund në shpallosish se kusht ta ka djekë zemrën për herë të parë? E shtina mendim e Gjezë, është ashtë pati zimoj, pati... Kongët kanë qenë asisoj, kështë që... Kongët ka qenë? Pa e morë një tekst kongës me bo interesante, kështë që konga nuk shqitët. E pa? Edhe nuk është interesant, pa e bo një tekst mirë. Kështë njërëzit me ndojnë se unë e shumë këm posë vujtje. Vujtje, shumë këm vujtje. Se kongat kanë qenë asisoj. Po, dhe ndë njërë nuk dhe thotë se duhet i djejsh atë dhe ti këndësh. Po, dashurin e parë se kujtar? Apo e ke... Kam harrua. Kam harrua. Po tu të gjitha me folë se kur që kush pi gruja dajak. Jo, po gruja ka qenë dashurin e parë. E, ti krishat, prishat tush. Ngrujet, asim pak për familjen të ndë, Gjeza është i martum. Po, jam i martum, i kam 5 fmi. Sa? 5 fmi, i kam. E pas ka vë orkestrin, Gjeza. Jo, su m'kan gojtë, djemë t'iq. Nuk janë... I kam 3 djemë e 2 vojza. Vojzën e ku martuë. Vojza ime i ka 2 djemë. Dhe me thonë, me dy një pa jam.
edhe babgjish jam bërë, kështu që jeta që më qasi se... Asini për fëmive nuk ta ka të rëshëku talentin e muzikas? Jo, jo, do me thonë, gjemë të mi i falin 5 vakte. Bravo, Zoti ka bullë, po më duk shumë. Zoti ka bullë, se me të vërtet jam shumë, shumë, e ndjej vetën shumë krenor, shka i kam gjemë në rukë të mirë, kështu. Bravo, po baba i falë 5 vakë namaz? Nuk i fali 5 vakte, po gjumat i fali, kështu, se s'kam edhe kohë. Ai kohën e gjaj, po pa. Po mendoj jam në për Evropë në stop. Edhe po. Kështu që kam qef më fali dhe falna. Me si që the, i ke djem të fetar, falim 5 vak namaz, më tuj, a të kritikojnë për muzikë? Jo, së më pengojnë, nuk. Ai kritikat, mund më ndalë ato, ato kritikat. Nuk më kushin vetë ato. Egzistojnë, po. A ti dhe me thonë vetë na une, ala. Vetë na une, ala se kanë mritë i atë. Sa të jam gjallë une, po. A, më thuj, që është ta kanë përzi emri në Austri, kur e konë gjezë? A, në Austri, po. Po, gjezë mi. Shkova në Austri, më një vend, kështë që ullë ati edhe ka njënë, për thotë, o, mirë mrama, gjezë mi. Ta është mirë mrama, a i mirë, si e. Valoj, valoj, mirë për kënë gjezë mi. A, për gjezë mi. Edhe tu me ndu për thëmë hajtë se i kujtohet brenda kohës, edhe në Gjezahir edhe. Tha, tha shti që po kalon, a i mirë, valla Gjezmi, tha këtu s'por rritë në gurbet, Gjezmi, tha struja, Gjezmi, tha kerri. Gjezmi, Gjezmi, Gjezmi. Sigurimi, Gjezmi, tha shka, shka e pikve Gjezmi. Gjezmi. Ku, po tha Gjezahir, be shka e Gjezmi. Pa është zoti Gjezmi, Gjezmi a Gjezahir e në në baski. Gjezmi, Gjezmi, edhe i kam betë, ju ka fiksu Gjezmi se ne ka ndru. Po më thuj, ti Gjezmi. Edhe një për të tregoj kështo, para se me lecu. Pa. Njoni për thotë, ku i smet? Mu. Valla po kënon mirë i smet. Pa. Tash, valla mirë me shka me bërë, tash. Po më ndome, edhe. Ja, ja, tha i smet, tha mirë me. Apo gini pun i smet, tash, po. Se be po më thuj i smet? Tash, Gjeza me Gjezahir, tha i smet. Vesh, tha, edhe i smet nuk kojem një keq. A, dhe me këndroj, e? Po, prak, prap e ki një rast të emri, kur ke qenë në Amerikë, po? I ullë me një kafe, po? Edhe kartë një mysafir i rastit aty, edhe i kartë dhe ka porosit, ka thonë, muni Johnny Walker, hello Johnny Walker. Po. A të kujtoj? Po, se kamareri erë të une, po? Edhe njoni lipi aty. Johnny Walker, po. Johnny Walker, edhe thash, ndoshta e paska emrin që ashtu atin. Johnny Walker, po. Edhe kur erdh kamareri të na, tha, ju shka pini, unë e thash, Gjezahir e lezi një... Coca-Cola. Një Coca-Cola. DJ je pini një iso për këtë. Gjezahir e lezi. A, ishte bukur këtë, Gjezahir e lezi. Se me mni drejtori Coca-Colës, mi qënë një Pipe, po një milion euro mi qënë... Pa, jo, ti ma Coca-Cola e se... Coca-Cola, Gjezahir e lezi, pa me ndohë, kamarieri, sa po finë Gjezahir e lezi? A vetë Johnny Walkeri me konë firma? A, qështë ka shti polici me kësi shotë të trega? Ta e kumë të regu në shumë vende në televizionë, kështo? Apo do me të regu dhe këto? Edhe këtu me të regu, ne i kemi edhe shikus që s'ka ndjek. Ishim darë se ma tjenë përsheve, mas ju këthim. Pa. Dhe pa të morë pare shumë, do më thonë një thes pare pa të morë. Bravo. Nesi, një thes pare, kur i kina një, dullin 400 marka. A juve të ju dukë se palesa, 4.000 marka. Edhe për në thonë, a kini pru diçka me pije, din diçka. Na pa të marru, përshka këtë pareve, ku që ka qumë mente ato, shka për dojnë. Edhe tha, hajdi zdrip një po është krejta. Hajdi tha, për këtak që s'kini pru pije, tha me lujtë shotën. Tha, shotën me lujtë. Tha, zgjedhu di vetë, të mora njonin, edhe... Ajde tha, nisë janë, edhe na ja kina nisë. Opa! Garshi, garshi. Tha, jo, jo, tha, s'luë kështë në shoda, njonin në të ngojë në ato, njonin në getonë. Ju në kufi e poni këtë po. Po, në kufi. Ora, 5 më njëzë në shotën të lujtë, unë e një shokë jemë, vë djetë, s'pëja cikë. Të e kallë ju, a? Po, po, e kallën. E kallët me shokë. Po, Gjeza. Kjo është më e bukra. Taksi kur ke hyp. Taksi? Taksi kur ke hyp edhe ke kallë cigare. Taksisti ta ka ofru shkrepsat.
Ti ke mendu se është... A, jo. Tokivoki. Tokivoki. E këm kallë... E nëva cigarën... Thash... Ta kallë, për së në gjojshë është krepsen. Është krepsen, pa. Aj... Më ka afrua atë... Tokivoki. Atë Tokivoki, une dashta me kallët. Atë Tokivoki në cigarë. Në dhe kur që i ke thonë, diska tjetër? Që i këmë thonë, kam arrua. Gjeza is, selo Qerkeza. Zdravo! Jo. Nese, më këtë informata që mi kam thonë, pak i kanë zbukurua, po? I kanë zbukurua, po. Nese, si do që fjen gjana të bukra. Gjeza të flasim pak për projekte të tua. Sa e aktiv me këngë të reja? Dhe me thonë, këto këngë të reja, para vetitri që i këmë bëndë, dhe me thonë, nuk janë ndëgju e ndë sa duhet, po mbrenda kohës, ndo shta besoj si... Këtu kene do t'na këndosh me siguri? Do t'in... Pa tjetër. Pa tjetër. Besoj si do t'in ndëgjoj mbrenda kohës, gradualisht, po janë bëndë dhe shumë tash nuk pëdin edhe popli kam e ndëgju. Janë bëndë shumë këngëtarë, po thomë shumë këngëtarë. Se këngëtarë o fjallë a madhe, po shumë... Janë bon shka kanë tjef me kënu. Pa. Si e krason muzikën në Gjeza? Tash edhe më herët. Me që thamë se jenë bërë shumë këngëtar. Tash e muzika, dhe me thonë, ka ndru gjithë shka, ndru ritmi muzikës. Përdojnë ma shumë rinia, përdojnë më ju kënu e talava në për diaspor, në për diskoteka, kështon që ja fillon si del si këngëtar, fillon një balad, do këngë qeta, për shembol, i kënon do këngë tuat, shka edhe prënore ta ban... Ndroa. Ndroa se shku në gjinja. Eca. Në përzune... Po qka me bon? Talava se shhec, hecin këto. Këto kanarë për talava. Ta shti... Do shme ndru pa tjetër muzikën, si... Me net njerëzit... Me mbajt misafirë. Qashto, me mbajt misafirë, për qështi mbajt me talava. Qfar raport e ke me kolekte tu? Shumë mirë. Këne ke më smirti, këne dalon këshu prej gjithë? Me krejt, valoj, su një daloj krejt, po s'kam qefë më jelë në uaz njo. Këne ki majnati? Majnati... Majnati e kam, po t'kallëzoj drejt. Bravo, je i pari. A i shka s'di me kënu. A, unë e thashe e më në kam e më dhanë, a i që s'di me kënu. A shtu shumë i pas gina ati. Ja, ja, kret i duhe, me të vërtetu. Po ka edhe shumë që s'di me kënu e dalin me kënu? Ja, ja, kret... Si cili kënu në atë stylin e vetë. Po të me thonë, këtë është pëse i thëmë dikuj, une... Pëse unë jam maj miri. Kur nuk donaj, e donat tjetërin, këtë e ki. Gjeza, pos me këndim, merësh me diçka tjetër? Po, une... Edhe karate ushtroj. Karate? Në cëllim pojasje? Zivin? Po maja i gare. Dhe me thonë, futbal. Futbalin e kam në zemër, e kam... Dhe me thonë, qysh në moshën e rinijës, që shtojnë. E kum dash futbalin, ende e du, edhe gjithmonë kam e dash. Edhe jam fansi i Realit, i flakt. I Realit, e? Gjithë familja e. Unë jam i Shkëndijës. Nështë këtë të Barcelonës, nështë të morën i nati, po. Kush? Kush do në të amare, ne e kina po Shkëndijë në Barcelonë. Edhe më herët e kishim këtu një futbolisti cili na i kipi Shkëndijës në ertë prap. Këshu që Shkëndijë me ju jam. Shkëndijë në normal si... Po, në zemër e kemi. Ato janë tontë. Tontë. Gjezo, ne u afrum dalë ka dalë në fund të emisionit. Që kishë ashtu për fund, unë falimderoj shumë për ftesën. Unë s'kishë ashtu asë gjo me thonë diçka special. Po, ju eroj për këtë emision që e keni televizorin 21, i Shkupit, i Macedonisë. Me thonë, ju eroj punë të mbarë. Falimderoj. Me vjenë mirë shumë që i shofë me këtë emision shumë të mrekullueshëm. Falimderoj, shumë që gjithë je i mirëseardhur në gjithmonë me projektet e tua. Unë do të lusë që të në mbyllish prapë me dy këngë të ato këngë të reja. Emisionin, unë do të bëllë emisionin. Falimderit shumë për stesën. Falimderit. Pra të lishikus të ndëruar, kjo ishte e tëra që pregatitëm sot për ju, ndërsa ne u afrum në fund të emisionit një kafe me mamën. Unë, para se të bëllë emisionin, dhe të falimderoj shumë ata të cilët popunojnë gjithmonë gjdo jafë që të dukem së më bukurun. Dhe të falimderoj Armen Ramadanin, i cili u kujdes për pamjen time. Pashtu, dhe të falimderoj shumë shtëpin e modës Herat, të cilët u kujdesën për veshjen time.
Përshëndetje shumë për gjithë punëtorët të cilët pa durim po punojnë për mua dhe dhe një puç të madh për shtëpinë e modës Hera, po ashtu për ju të cilët nuk e dini se ku ndodhet shtëpia e modës Hera, ndodhet në Shkup, në qendrën tregtare të Mavrovës. Teleshikues të nderuar, shpresoj se u kënaqen me këtë emision që kishim sot. Unë këtu do e mbyll dhe do ik festoj ditëlindjen. Ju dua, mirupafshim gjithëve.